Mistemi të dashur, ja ku po takohemi përsëri, është koha që të shoqërohemi së bashku në minutat me vazhdim. Jemi drejt për së drejti në TV1, e kështu së bashku po e nisim edhe një edicion të emisionit 408. Fillimisht do e nisim me një material të cilin e ka përgatitur gazetara jonë Shqipja. Ka të bëj me MC Gimin, është një këngëtar i cili është me nevojat beçanta, mirë po, po realizon ëndrat dhe po vazhdon të ndjek atë që ai don më shumë ti, ju ta ndjekim së bashku dhe kthehemi më një herë pas pak në studio, me qenë se do të bashkëbisedoj me një të ftuar shumë speciale, do të flasim për martesat. Ndiqni historinë, kthehemi më një herë pas pak në studio. Tani muzika e ti dëgjohet gjithandej. Për kush është MC Gima dhe cila është historia e ti? I lindur e i rritur në fshatin Krushevic, a i pati një fëmiri të lumtur për një fatë ndryshe nga të tjerët. E ka posë një fëmiri shumë të mirë. Jo diçka, edhe një dallumë ose diçka. Po kujtimet më të mëdha që i kam, kur është nëna e madhe, edhe nëna zike hallve, e ne bëjke kështë kulasht i bëjke bëdin kështë rëmëllak, e ne është i ka hallën, e si të keqë atje e ndështë në divatë që këne shumë në tash. E që të më kujtujet ma shumë të im, edhe shumë kësha posë jetë me kam gjalla edhe me posë tash, se deri ku ku ma rrita bëdin, se nuk o kalaj për një përsan ka rrës nuk o kalaj me shku deri këtë të buhë më shkuën. Se në një kemi darë që të natë, kemi ne të dushë, në një qërshë. Krejtë më kujtën shumë mira, po në ashtë të pak e të marrë, se kom pasë edhe probleme, mërzi të në senat, edhe më nëshme në harru shumë sene. Problemet shëndetësore filluan të janë ndryshojnë jetën, për gjdo sfid i dha forcë edhe më shumë ati. Andrat e mija një konë gjithmonë me këndu. Edhe më marrë me muzikë, po nuk më ka hanë mundësia, po pivikeja, përdin, shtoj një fjallë pivikeja i kësmejt i vetë, edhe jam një studia, e gumë kënu një refrenë, një kongës, dhe i ka pëllqyja ati producentit të grandet zë studire. Edhe më ka shkru kërë e marrë të, se më fatë mirësisht e laptopin, përsham, me laptop shkruji, vetë. Edhe e kam atë opcioni që shkruji, edhe ta kërë e marrë, më ka shkru. A bënë me ta bënë i kongët në tim e kënë vetë, pasha, ma ka bënë. E ku më shtru një pepsti, edhe dhe më të ka dhu një rrasë më ka ndërë. Shkëva se pak a dhenë këtë në Kosovë, pak i para, së po diqë me onë, me nëjnë që shumica janë taftë. Pak ka që janë apetin kështu psikikisht diqka keqë ose diqka. E fejhë në dëgjusët në vërshë, e mëse isha ka ungën, të isha të ujtë ka përshë. Edhe dhe grap ishin, që po fojt ka vetë me veti. Oj, gjeja bisha, nuk jem të fojt vetë me veti, po për mësej kongën, se që atë era dhe mu krivita. Që po fojt ka. Pasioni për muzikën është i ka moqëm, pasi më herët gjanëri ti ishte krejt ndryshe. Pas një fatkecije gjatë një operacioni, Agimit i ushua një ëndër. Unë e jemi se ma përpara Shqipën, këmë repovat. Të ne e këmë pas një ndërhyrje në Nopëll. Nuk kanë mujtë në realizu, edhe ka e kanë nëzirë anestezion, mi kanë fyrë dhe në poshtë këjtë. Mi kanë fyrë dhe s'ku mujtë ma me vazhdo ashtë, dhe që këmë këndu kështu. Sigur që aja që i ke një. Edhe unë e më po një bombej që atë si ka unë që nuk nëjë. Pavarësisht sfidave, a i për asë një moment nuk e ndaloi pasionin që e karakterizon qeltërsin e ti.